Balerini dhe koreografi i njohur shqiptar Leonard Gjokaxhi prej 24 vitesh ushtron profesionin suksesshëm në skenat botërore. Fillimisht në Europë dhe më pas nga 97 në Amerikë, ai ka punuar me kompanitë më prestigjioze në botë. Fillimi, thot, nuk ka qenë i lehtë. Edhe pse në Europë ka qenë ndër balerinët mjaft të quotuar, pengesi ishin dokumentat për qenë pjesë e La Scalës, gjë që i është ofruar disa herë. Kam qenë kërcimtar i quotuar dhe në Europë. Problemi im në Europë ishte sepse duke mos qenë pjesë e Komunitetit Evropian, në pikpamje të dokumentacionit, ishte shumë e vështirë që teatro si Scala apo Opera Romës, të cilën nuk ka pasur oferta disa herë për të qëndruar, nuk mund të kontraktualizonin për pikë shpërtarësisë. Amerika ishte vendi duhur për artistin. U krijua një seri kërkesash dhe unë në Amerikë pa pasur asnjë ndihmë ose asnjë sugjerim nga ndonjë artist, pata oferta kontratash të cilat më bën të mendoja që ky është vendi im. Ja ka marrë shihen thuajse gjithçkaje në skenë. Gjokaxhi thot se suksesi është iluzion. Duhet kuptoj që dhe suksesi nuk është i vërtet. Suksesi është kështu falso, nuk është gjë e vërtet. Është një gjë që sot e ke, nesër nuk është. Dhe ajo çfarë ne shesim publikut është një lloj iluzioni, prandaj paguhemi. Baleti Don Quixote është pjesa e cila i dha sukses në vitet 90 në Tiranë. Me këtë shfaqje u emërua si solist i parë në Teatrin e Operës dhe Baletit dhe 25 vite më vonë është po kjo shfaqje që detyron të largohet nga skena. Dhe tashmë i përkushtohet koreografisë me kompaninë e tij të suksesshme Icon Ballet Theatre. Shfaqjen e fundit që u pata një dëmtim të tendinave anteriore. Unë nuk ju shkëputa absolutisht zanatit, edhe skenës, pavarësisht se vjetë për shumë bërë një shfaqje kur bëra një rol karakterit, një pianeci e kujtim se qarë, ishte më tepër humor ajo. Po e kam të zënë ditën me koreografin, me drejtimin e kompanisë time, me aktivitetet tjera të cilat janë pjesë e zanatit tim dhe më ka kompensuar në një farë mënyrë. Trupa Icon Ballet Theatre, krijuar në vitin 2000, ka rrugtuar në vende të ndryshme të botës. Por Shqipërinë nuk e ka prekur ende. Për këtë thotë se kanë munguar ftesat. Megjithatë, ai ka një projekt, të cilin pret ta konkretizojë në vendin e tij. Kostot janë larta të biesh kompaninë këtu. Megjithatë kam menduar, tash po punojmë një projekt të ri me Aleksandër Peçin, me muzikën që ky ka krijuar dhe Aleksandri ka marrë dhe një çmim për këtë muzikë. Ai e ka quajtur Dodone. Po punojmë këtë projekt dhe sigurisht që do ta bëj me artistët e mi.